Mirdita dhe përshëndetje vlezëve motra. Jemi të bekuar që kemi mundësi të lexojmë nga fjala e Zotit. Ju shëllojmë gjithë së bashku të marrim drejtim, urtësi, mençuri nga zbulesa e Perëndis, sepse fjala e Perëndis është e gjallë dhe vepruese. Fjala e Perëndis është ajo që na jep gjithçka që na kërkon për jetën dhe perëndishmërinë. Vlezëve motra, do të lexojmë nga libri i Jeremias. Jemi në kapitullin 1 të librit të Jeremias. Shpresoj që me të vërtet të fillojmë të kërkojmë dhe të presim nga Zoti atë që Perëndia ka për ne sot. Lutem që me të vërtet zemra jonë të jetë e hapur, sy tanë të shikojnë, veshët tanë të dëgjojnë, zemra jonë të shikojë dhe të ndriçohet nga prezenca e Perëndis në jetën tonë. Ne kemi nevojë për Zotin në jetën tonë. Çdo ditë më shumë kemi nevojë për Perëndin të na udhëheqë, kemi nevojë për Perëndin të na flasë, për Perëndin të na ngushëlloj zemra tona me anë të fjalës, me anë të frymës së tij. Prandaj, vëllezër dhe motra, le të lutemi përpara se të lexojmë nga fjala e Zotit. Bekuar qoftë Perëndia, Ati i Zotit ton Jezus Krisht, që na bekoi me çdo bekim qellor në vendet çdo bekim frymëror në vendet qellore. Perëndit falenderojmë për këtë ditë. Falenderojmë Zot Perëndi i dashur që Zot ti na do me një dashuri të përjetshme. Falenderojmë Zot që dërgove Krishtin për ne. Falenderojmë që dërgove frymën tënde dhe shenjën që banon brenda në zemrat tona me anë të besimit. Falenderojmë Zot që tashmë Zot në zemrat tona thirrja e zemrës e shpirtit tonë është Abba o At, sepse ti o Zot je Perëndia ynë, ti je mbreti ynë, ti je kalaja e pamposhtur Zot në cilën ne gjejmë strehë. Falenderojmë Zot Perëndi i dashur sepse me të vërtet Zot ne shikojmë dhe kujtojmë Perëndi i dashur që ti në asnjë moment, në asnjë çast, në asnjë Zot Perëndi i dashur në situatë stuhi, problem, sëmundje, në asnjë rrethant të jetës sonë nuk na ke lënë vetëm, nuk na ke braktisur. Ti nuk je Zoti që banon vetëm atje lart, por ti je Perëndia që banon në zemrat tona me anë të besimit. Perëndi, Zot, vim kështu siç jemi, me fajet, mëkatet, shqetësimet, situata tona, sëmundjet tona, Perëndi. Zot, ne i vim dhe i sjellim përpara fronit tënd sovran. Ne kërkojmë, Perëndi i dashur, që me të vërtet Zot ti të marrësh lavdinë në këtë ditë sotme. Ne kërkojmë Zot Perëndi me të vërtet ti të na flasësh përmes fjalës tënde, përmes frymës tënde, të ndërtosh njeriu në ri në ne, të ndërtosh Zot Perëndi i dashur besimin e dur Zot në jetën tona. O Zot Perëndi i dashur, na udhëhi Zot me anë të Zot frymës tënde, vizionit tënd. Zot na prek Perëndi i dashur, ata që kanë nevojë për ngushëllim, ngushëlloj, ata që kanë nevojë për dashuri, jepu dashuri Zot. Perëndi, ata që kanë nevojë Perëndi i dashur për një vend Zot Perëndi ku të qajnë Perëndi i dashur. Zot, le të qajnë në prezencën tënde përpara fronit tënd, sepse ti nuk je Perëndia që ri larg nesh Zot, por ti na dëgjon Zot Perëndi i dashur. Ti dëgjon nga qielli Perëndi dhe Zot Perëndi ti hap qiellin për ne Zot. Prandaj lutemi dhe të falenderojmë. Eja frymë shenjtë dhe merr kontroll, eja na mbush, eja Perëndi me mirësinë e fjalës tënde Zot. Ndërtona o Zot Perëndi i dashur. Zot, bëj që ta jetojmë këtë jetë me besimin në Krishtin Jezus, i cili na deshi dhe dha veten e tij për ne. Zot, ne të falenderojmë që ti na ke dhënë këtë fjalë të gjallë, sepse fjala jote është e gjallë Perëndi. Është e gjallë në çdo situatë në jetën tonë, është e gjallë në çdo sëmundje tonë, është e gjallë Perëndi i dashur në çdo nevojë tonë, është e gjallë Perëndi në çdo ngushëllim që ne kemi nevojë. Zot, është e gjallë Perëndi sepse çliron pranga Zot. Perëndi na çliron nga e kaluara Zot Perëndi dhe na jep Zot një pamje të re të së ardhmes Perëndi që është e lavdishme në ty. O At, eja. Eja frymë shenjtë dhe merr kontroll. Eja Zot dhe na drejto përmes fjalës tënde. Lutem në mënyrë të veçantë për ata që janë duke dëgjuar tani. O Perëndi, ti vizitoj, Zoti foli zemrave të tyre, Zoti ngushëlloj, Zoti qortoj, Zoti ndërtoj Perëndi me hirin dhe me fjalën tënde të shenjtë. Në emër të Krishtit Jezus, falenderojmë dhe lutemi. Amen. Vlezë dhe motra, ju përshëndes dhe njerë. Jemi tek libri i Jeremias. Autori i këtij libri në fakt është profeti Jeremia, dhe Jeremia është quajtur profeti që vajton. Data e shkruajtjes së këtij libri, në fakt veprimtaria e Jeremias është thirrur, domethënë, pak a shumë në një periudhë prej 50 vjet, nga viti 627 para Krishtit
dhe deri në vitin 510 para Krishtit. Vlezër dhe motra, ai këtë libër e ka shkruar gjatë gjithë shërbesës së tij. Dhe normalisht që ky libër i drejtohet kombit të Judës, judenjve pra. Qëllimi i këtij libri, vlezër dhe motra, është Jeremia shpall gjykimin e Zotit mbi popullin e tij dhe e nxit atë të pendohet për mëkatet e veta. Dhe pikërisht tema kyç e këtij libri është Jeremia përqendrohet te largimi i izraelitëve nga Zoti i tyre, se si ata u bën skllevër të mëkateve të tyre dhe të idhujtarisë, dhe si një ditë Zoti do t'i rimëkëmbë ata. Fjalët kyç në fakt është zemra, një zemër e gënjur dhe e sëmur që është në kapitullin 17 vargu 9 dhe ligji. Ligji duhet shkruar mbi zemrat e njerëzve. Kapitulli 31 vargu 33. Cilat janë disa vargje kyç? Në librin e Jeremias kapitulli 2 vargu 19, Zoti thotë se mosbindja do të ndryshkohet. Dhe në librin e Jeremias kapitulli 31 vargu 33, Zoti premton një beslidhje të re, e cila do të shkruhej mbi zemrën e popullit të vet. Kapitulli 1 i Jeremias. Thirrja e Jeremias dhe mandati i tij. Fjalët e Jeremias, birit të Hilkiaut, një nga priftërinj që ishin në Anathoth, në vendin e Benjaminit. Fjala e Zotit ju drejtua në kohën e Josias, birit të Amonit, mbreti i Judës, në vitin e 13 të mbretërimit të tij. Ju drejtua gjithashtu në kohën e Jehojakimit, birit të Josias, mbreti i Judës, deri në fund të vitit të 11 të Sedekias, birit të Josias, mbreti i Judës, do me thënë deri në robërimin e Jeruzalemit që ndodhi në muajin e 5. Fjala e Zotit mu drejtua duke më thënë: para se unë të të formoja në barkun e nënësatit kam njohur, para se ti të dilje nga barku i saj të kam shenjtëruar dhe të kam caktuar profet të kombeve. Unë u përgjigja: mjerisht o Zot, Zot, unë nuk di të flas, sepse jam një djalosh. Por Zoti më tha: mos thua jam një djalosh, sepse ti do të shkosh te të gjithë ata ku do të të dërgoj unë dhe do t'ju thuash tër ato që do të urdhëroj. Mos ki frikë para tyre, sepse unë jam me ty për të të çliruar, thot Zoti. Pastaj Zoti shtriu dorën e tij dhe preku gojën time. Mandej Zoti më tha: ja, unë i vura fjalët e mia në gojën tënde. Ja, sot unë të caktoj mbi kombet dhe mbi mbretrit, për të çrënjosur dhe për të rënuar, për të shembur dhe për të shkatëruar, për të ndërtuar dhe për të mbjell. Pastaj fjala e Zotit mu drejtua mua duke thënë: Jeremia, çfarë shikon? Unë u përgjigja: shikoj një deg bajameve. Zoti më tha: ke parë mirë, sepse unë vigjëlloj mbi fjalën time që të ketë efekt. Fjala e Zotit mu drejtua për herë të dy duke thënë: çfarë shikon? Unë u përgjigja: shikoj një vorb që zjen dhe që e ka grykën të kthyer në drejtim të kundërt me veriun. Zoti më tha: nga veriu fatkeqësia do të bjerë mbi gjithë banorët e vendit, sepse ja, unë po bëjmë gati të thërras tërë popujt e mbretërive të veriut, thot Zoti. Ata do të vinë dhe do të avendosin se cili fronin e vetë në hyrje të portave të Jeruzalemit kundër tërë mureve të ti, rreth e qartë dhe kundër tërë qyteteve të Judës. Atëherë do të shpallë gjykimet e mia kundër tyre për shkak të gjithë ligësisë së tyre, sepse më kanë braktisur dhe u kanë djegur të mjanë perëndive të tjera dhe kanë rënë përmbys për para veprës së duarve të tyre. Prandaj ngjeshi ijet e tua, qohu dhe thuaj atyre tërë ato që do të urdhëroj. Mos u të merro para tyre, për ndryshe do të bëj që të të merrohesh para tyre. Ja, sot po të bëj një qytet të fortifikuar, një shtyll të hekur dhe një mur bronzi kundër gjithë vendit, kundër mbretërve të Judës, kundër princave të tij, priftërinjve të tij dhe kundër popullit të vendit. Ata do të luftojnë kundër teje, por nuk do të të mundin, sepse unë jam me ty për të të çliruar, thot Zoti. Kapitulli 2 i Jeremias. Qortime Izraelit, pse braktisi perëndin e tij. Fjala e Zotit mu drejtua ende për të thënë: shko dhe bërtit në veshët e Jeruzalemit duke thënë: kështu thot Zoti, unë të kujtoj ty
kujdesin e dhemshur të rini sate, dashuri në kohën e fejesës sate, kur më ndiqe në shkretëtir në një tokë të pambjell, Izraeli i ishte shenjtëruar Zotit. Prodhimet e para të korjes së tij, tërë ata që i hanish, bëheshin fajtor dhe fatkesia binte mbi ta, thot Zoti. Dëgjoni fjalën e Zotit, o shtëpi e Jakobit, dhe ju të gjitha familjet e shtëpisë së Izraelit. Kështu thot Zoti, çfar kam gjetur të padrejt tek unë, etrit tuaj për t'u larguar nga unë, për të shkuar pas kotësis dhe për t'u bërë ata vetë kotësi? As nuk kanë thënë, ku është Zoti që na nxori nga vendi i Egjiptit, që na udhëhoqi nëpër shkretëtir, nëpër një vend të thatë dhe me gremina, në një vend të zhuritur dhe me hije të vdekjes, nëpër një vend ku asnjëri nuk kishte kaluar dhe ku asnjëri nuk kishte banuar. Unë ju kam çuar në një vend pjellor, që të hani frutat e tij dhe të mirat e tij. Por kur keni hyrë, keni ndotur vendin tim dhe i keni bërë trashëgimin tim me një neveri. Prifterin nuk kanë thënë, ku është Zoti? Ata që mere me ligjin nuk më njohën. Barin ngritën krye kundër meje, profetët profetizuan për Balin dhe shkuan pas gjërave që nuk vlejnë asgjë. Prandaj do t'ju padis ende në gjyqë, thot Zoti, dhe do t'u bëj gjyqë bive të bive tuaj. Shkoni në ishut e kitimit dhe shikoni, dërgoni njërës në Kedar dhe këshyni mirë nëse ka ndodhur një gjë e tillë. A i ka ndryshuar në një kom përëndit e veta, edhe pse ato nuk jam përëndi, por populli im e ka ndryuar lavdin e ti për diçka që nuk vlen asgjë. Habituni o qiej në këtë me këtë, lebetituni dhe dëshpëroni shumë, thot Zoti, sepse populli im ka kryer dy të këqia, më ka praktisur mua burimin e ujë të gjallë për të hapur sterna, sterna të prishura që nuk mbajnë ujin. Izraeli, a është vallë një skllav, apo një skllav i lindur në shtëpi? Pse pra u bën një pre? Luanët e vegjël vrumbullojnë kundër ti, bëjnë që të dëgjohet zëri tyre dhe katandisin vendin e ti në një shkretim, shkatërim të plot. Qytetet e ti janë djegur dhe askush nuk banon më në to. Madje edhe banorët e Nofit dhe të Tan Pahnesi të glabërojnë kurorën që ke mbi kokë. Mos valdi u bërë shkak që të bjerë kjo mbi krye, sepse ke braktisur Zotin Perëndin tënd, ndërsa të udhiste në rrugë. Dhe tani, pse ke marrë rrugën që të çon për në Egjipt, që të pish ujrat e Shihorit? Ose pse ke marrë rrugën që të çon në Asiri, që të pish ujrat e lumit? Vetë sjellja jote e keqe dhe shmangjet e tua do të të dënojnë. Prano pra dhe shiko sa e keqe dhe e hidhur është për ty të braktisësh Zotin Perëndin tënd, dhe të mos kesh fare frikë nga unë, thot Zoti, Zoti ushtrive. Sepse prej shumë kohësh ke kthyer zemrën zgjedhën tënde, ke prerë lidhjet e tua dhe ke thënë, nuk dua të shërbej më, por mbi çdo kodër të lartë dhe në çdo pemë të gjelbër ti e shtrirë si një prostitutë. Megjithatë të kisha mbjellë si një vreshtë fisnik, i tëri i cilësisë më të lartë. Si ke ndryshuar pra ndaj meje në deg të degeneruara vreshtit të huaj? Edhe si kur të laheshe me sot dhe të përdori shumë sapun, paullësia jote do të linde një njollë të pashlyeshme para meje, thot Zoti, Zoti. Si mund të thuash, nuk jam e ndotur, nuk u kam vajtur pas balve? Shiko rrugën që ke përshkuar në lugin, prano atë që ke bërë, dhe ve shpejt që vrapon pa frenë në rrugën e saj. Gomaricën e egër që është mësuar në shkretëtir që merë frymë në afshin e dëshirës e saj. Kush mund ta përmbaj në stinën e dashuris? Të gjitha ta që e kërkojnë nuk do të lodhen, do ta gjenë në muajnë e vetë. Pengo që këmba jote të mbetet zbathur dhe që të thajet gryka, por ti ke thënë, është e kotë, jo. Unë i dua të huaj dhe dëshiroj të shkoj pas tyre. Ashtu si mbetet i utuar vjedhë si kur kapet në fragrancë, kështu janë të utuar ata të shtëpisë e Izraelit. Ata vetë mbretrit e tyre, princat e tyre, prifterin e tyre dhe profetët e tyre, të cilët i thonë drurit, ti ati im, dhe gurit, ti na ke dhenë jetën.
por ata më kanë kthyer kurizin dhe jo fytyrën. Por në kohën e fatkeqësisë së tyre thon, "Çohu dhe na shpëto." Po ku janë perëndit e tua që ti ke sajuar? Le të ngrihen po qëse mund të të shpëtojnë në kohën e fatkeqësisë sade. Sepse të shumta si qytetet e tua janë perëndit e tua o Jud. Pse grindeni me mua? Ju të gjithë keni ngritur krye kundër meje, thot Zoti. Më koti kam goditur bitet tuaj. Nuk e pranuan ndreqen. Shpata juaj ka përpirë profetët tuaj si një luan shkatrimtar. O brezniki parasysh fjallën e Zotit. A kam qënë valë një shkretëtir për Izraelin? Ose një vend me ersir të dendur? Se popullim thot, ne endemi lirisht, nuk do të kthehemi më te ti. A mund t'i harroj një vajzë solit e saj, ose një nuse brezin e saj? Me gjitha të populli im ka harruar prej një numri shumë të madh ditësh. Sa bukur diti përdorësh mënyrat e tua për të siguruar dashurin, kështua ke mësuar mënyrat e tua madje edhe grave të këqia. Madje edhe në cepat e robësate gjendet gjakuit pafajshmëve të mjerve, që nuk u kapën duke bërë vjedhje me thyrje, por me gjithë këto gjëra ti thua. Jam e pafaj, me siguri zemërimi ti është tërhequr nga unë. Ja unë do të hyj në gjyqë me ty, sepse ke thënë, nuk kam mëkatuar. Pse endesh poshtë e përpjet duke ndryshua rrugën tënde? Do të mbetesh e zhgënjur edhe nga Egjipti, ashtu si që zhgënjeve nga Asiria. Edhe prej këti do të dalësh me duart në kokë, sepse Zoti ka hedhur poshtë ata të cilët ti ke besim, dhe ti nuk do të realizosh me anë të tyre qëllimet e tua. Kapitulli 3, Jeremias. Në rast se një burr e ndan gruan e ti dhe kjo i ikën prej ti dhe bët gruaja një burri tjetër, a do të kthehet vallë ai tek ajo? A nuk do të ishte ai vend shumë i përdhosur? Ti e kurvëruar me shumë dashnor, por a do të më dëshiroje të kthehesh tek unë, thot Zoti? Çoj syt në drejtim të lartësive dhe shiko. Ku nuk e rën në shtrat me ta? Ti e ulur pranë rrugëve për t'i pritur si një arab në shkretëtir dhe ke ndotur vendin me kurvërimet e tua dhe me ligësitë e tua. Prandaj shira të përmbajtën dhe shiu i fundit nuk ra. Por ti ke pasur një ballë prostitute dhe nuk e pranuar të kesh turp. A nuk më ke thirrur bash tani, ati im ti e miku i rinisime? A do të mbetet i zemëruar për gjithnjë? A do të arruaj zemërimin deri në fund? Ja, ti flet kështu, por ndërkohë ti po kryen të gjitha ligësit që mundesh. Perëndia i bën thirrje Izraelit reberd dhe të pabes të pendohet. Kapitulli 6, vargu 6 i kapitullit 3 të Jeremias. Zoti më tha në kohën e mbretit Josia, e pe atë që Izraeli rebel ka bërë, ka shkuar mi çdo mal të lartë dhe në çdo dru të gjelbër dhe aty është kurvëruar. Unë thosha, pasi ti ketë bërë tërë këto gjëra, do të kthehet e kun, por nuk u kthye dhe motra e vete pa besë Juda e pa. Dhe me gjithë se unë e kisha ndarë Izrael në rebel për shkak të gjitha shkeljeve të ti dhe i kisha dhënë letrën e ndarjes, pash që motra e vetë e pabes Juda nuk pati fare frikë, por shkoj dhe ajo e të kurvërojë. Kështu me zhurmën e kurvërimeve të veta e ndoti vendin dhe shkeli kurorën me gurin dhe me drurin. Ndonë se ndodhën tërë këto motra e vetë e pabes Juda nuk u kthyet e kun me gjithë zemrën e saj, por me shtirje, thot Zoti. Pastaj Zoti më tha, Izraeli rebel u tregua më i drejtë se pa besa jut. Shko dhe shpalli këto fjalë në drejtim të veriu duke thënë, ktheu o Izrael rebel, thot Zoti. Nuk do ta hedhë zemërimin tim mbi ju sepse jam i mëshirshëm, thot Zoti. Dhe nuk mbetem i zemëruar për gjithnjë, vetëm prano paullsinë tënde sepse je rebeluar kundër Zotit. Perëndisë tënd, ua ke shkapërderdhur hirjet e tua të huajve, po shto drurit të gjelbëruar dhe nuk e dëgjuar zërin tim, thot Zoti. Ktheu një obi të përdal, thot Zoti, sepse unë kam pushtet mbi ju, do t'ju marë një në çdo qytet dhe dy nga çdo familje dhe do t'ju qoj për sërin si onë.
do t'ju ja pastaj barinj si pas zemërsime, që do t'ju kullosi me dije dhe dituri, dhe ka për të ndodhur që kur të shumojni dhe t'jeni pjellor në vend në ato ditë, thot Zoti, nuk do të thuhet më arka e beslidhjes së Zoti, nuk do t'ju shkoj më ndër mend, nuk do t'a kujtojnë më, nuk do të shkojnë t'a shikojnë më, nuk do të bëhet një tjetër. Atëherë Jeruzalemi do të quhet froni i Zotit. Tërë kombet do të mblidhen pranë tij në emër të Zotit në Jeruzalem dhe nuk do të ecin më sipas kryenërsisë së zemrës së tyre të keqe. Në ato ditë shtëpia e Judës do të ecë me shtëpinë e Izraelit dhe së bashku do të vinë nga vendi veriut në vendin që u dhash si trashëgimi etërve tuaj. Unë thosha, me çfarë dëshire do të të vendosja midis bijve të mi dhe do t'i jepja një vend të mrekullueshëm, një trashëgimi të shkëlqyer midis gjithë kombeve. Thosha, ti do të më quash ati im dhe nuk do të largohesh më nga unë. Por ashtu si një grua nuk është besnike ndaj burit të saj, kështu ju keni qenë jo besnik ndaj meje, o shtëpia e Izraelit, thot Zoti. Një zë dëgjohet në lartësi, të qara dhe lutjet e bijve të Izraelit, sepse kanë zvendësuar rrugën e tyre dhe kanë harruar Zotin, Perëndinë e tyre. Ktheuni o bijë të përdal, unë do të shëroj rebelimet tuaja. Ja ne po vimë te ti sepse ti je Zoti, Perëndia ynë. Me siguri ndihma që pritet nga kodrat e nga numri i madh i maleve është e kot. Me siguri shpëtimi i Izraelit qëndron te Zoti, Perëndia ynë. Ajo gjë e turshme ka përpir frytin e mundit të etërve tan, qysh prej rinis son, delet dhe qetë e tyre, bitë e tyre dhe bijat e tyre. Le të bie në shtrat me turpin ton dhe le të na mbuloj poshtërsia jon, sepse kemi mëkatuar kundër Zotit Perëndis ton, ne dhe etri tan, qysh prej rinis son, e deli në këtë ditë dhe nuk e kemi dëgjuar zërin e Zotit Perëndis ton. O Izrael, nëse kthehesh, thot Zoti, duhet të kthehesh tek unë. Nëse heq nga prania ime gjërat e tua të neveritshme dhe nuk sillesh më duke u endur, dhe betohesh Zoti Ron me vërtetësi, me ndershmëri dhe me drejtësi, atëherë kombet do të jenë bekuara në të dhe në të do të madhështojnë. Sepse kështu thot Zoti atyre të Judës dhe të Jeruzalemit, lëroni arën tuaj të djerë dhe mos mbillni midis ferave. Rreth prituni për Zotin dhe hiqni lafshën e zemrave tuaja, o njerëz të Judës dhe banorët e Jeruzalemit, që zemrimi im të mos shpërthesi zjarr dhe të mos djeg, në mënyrë që askush të mos mund ta shuaj për shkak të ligësisë së veprimeve tuaja. Lajmërimi një pushtimi të huaj. Lajmëroheni në Judë, shpalleni në Jeruzalem dhe thoni, i bini boris në vend, bërtisni fort dhe thoni, mblidhoni dhe le të hyjmë në qytetet e fortifikuara. Ngrini flamurin në drejtim të Sionit. Mbathjani me vrap në kërkim të një strehe. Mos u ndani sepse do të dërgojë nga veriu një mjerim dhe një shkatrim të madh. Luani brofi duke dalë nga pjesa e dendur e pyllit të tij. Dhe një shkatrues kombesh është nisur. Ka lënë banesën e tij për ta katandisur si mos më keq vendin tënd. Qytetet e tua do të shkretohen dhe do të mbeten pa banor. Prandaj vishuni me thas, mbani zi, vajtoni, sepse zemërimi i zjarrt i Zotit nuk është larguar prej nesh. Atë ditë ka për të ndodhur, thot Zoti, që zemra e mbretit dhe zemra e princave do të ligështohet, priftrinë do të mbeten të shushatur dhe profetët të shtangur. Atëherë unë thash, o Zot, Zot, ti e ke mashtruar plotësisht të popull dhe Jeruzalemin duke thënë, ju do të keni paqe, ndërsa shpata po futet deri në zemër. Në atë kohë do t'i thuhet këtij populli dhe Jeruzalemi, një erë zhuritse që vjen nga lartësitë e zhveshura në shkretëtir, dhe fryn drejt bijës së popullit tim, jo për të shoshur, as për të pastruar, një erë edhe më e fort nga këto do të vijë nga ana ime, tani që unë do të shqyptoj gjykimin tim kundrejt tyre. Ja, ai ngjitet si ret dhe qeret e tij si një shakullim. Kuajt e tij janë më të shpejtë se shqiponjat. Mjerë ne sepse po shkretojemi. O Jeruzalem, pastro zemrën tënde nga ligësia që të shpëtosh. Deri kur do të mbeten te ty mendimet e mbrapshta? Sepse një zë njofton
nga Dani dhe shpall fatkeqësinë nga mali i Efraimit. Lajmëroni kombet, po bëjani të njohur Jeruzalemit. Rrethuesit vinë nga një komb i largët dhe ngrenë zërin e tyre kundër qyteteve të Judës. Si rojtarët e një are janë vendosur rreth e qarti sepse kanë ngritur krye kundër meje, thot Zoti. Sjellja jote dhe veprimet e tua ti kanë shkaktuar këto gjëra. Kjo do të jetë fatkeqësia jote dhe do të jetë e hidhur, sepse do të arrij zemrën tënde. Zorët e mia, po shtrëmbrohen nga dhimbja. Oh, faqet e zemrës sime, zemra më re fort për brenda. Unë nuk mund të hesh, sepse o shpirti im, kam dëgjuar zërin e Boris, britmën e luftës. Po shpallet rënimi mbi rënim, sepse tërë vendi e shkretuar pa pritmas, çadrat e mia janë shkatëruar, shtatoret e mia brenda një çasti. Deri kur do të shoh flamurin dhe do të dëgjoj zërin e Boris? Po, populli im është budalla, nuk më njeh. Jan bi pa mend dhe nuk kanë arsye. Jan të zotë të bëjnë të keqen, por nuk din të bëjnë të mirën. Pa shtokën dhe ja, ajo ishte pa formë dhe boshe, qetë ishin pa dritë. Pash malet dhe ja dridheshin dhe tër kodrat lëkundeshin. Pash dhe ja nuk ishte asnjëri dhe tër zojt e qellit kishin ikur. Pash dhe ja toka pjellore ishte një shkretëtir dhe gjitha qytetet e saj ishin shembur për para Zotit, për shkak të zemërimit të tij të fortë. Sepse kështu thot Zoti, tër vendi do të shkretohet, por nuk do të shkatërrohet plotësisht. Për këtë arsye toka do të mbajë zi dhe lart qiellit do të erësohen. Sepse unë kam folur, kam vendosur dhe nuk pendohem e as do të kthehem prapa. Në zhurmën e kalorësve dhe të arkëtarve, tërë qytetet janë arati. Hyjnë në pjesën e dendur të pyjeve, ngjiten mbi shkëmbin, tërë qytetet janë braktisur dhe nuk kanë mbetur në to as një njeri. Dhe ti, o e shkatëruar, çfarë do të bësh? Edhe si kur të visheshe me roba në gjyrë flak të kuqe, edhe si kur të vijesh zbukurime prej ari, edhe si kur t'i zmadhoje sytë mbi bistër, më ko do të zbukuroshe. Dashnorët e tu të përçmojnë, nuk duan jetën tënde, sepse po dëgjojnë një britmë si të një gruaje kur lindë, një akt si të një gruaje në lindjen e saj të parë, është britma e bijës së Sionit, që me zi merë frymë dhe shtrinë duart e veta duke thënë, mjerë unë, shpirti im po ligështohet për shkak të vrasësve. Kapitulli 5, profetit Jeremia, paullësia e Jeruzalemit dhe gjykimi që e pret. Shkoni në për rrugët e Jeruzalemit, shikoni dhe binduni dhe kërkoni në sheshet e ti në rast se gjen një njeri të vetëm që zbaton drejtësin, që kërkon të vërtetën dhe unë do t'a falë. Edhe kur thonë Zot i ron, me siguri betojnë për atë që është e gënjeshtër. O, Zot, nuk janë sytë tu për të vërtetën. Ti i godite, por ata nuk ndjen asnjë dhimbje. I ka konsumuar, por kanë refuzuar pranojnë dreqen. Ata ngurtësuan fytyrën e tyre më tepër se shkëmbi dhe nuk pranuan të kthehen. Prandaj thash, ata janë me siguri të varfër, janë pa mend sepse nuk njohin rrugët e Zotit, ligjin e Perëndisë së tyre. Do të shkoj pra te të mëdhenj dhe do të flasë atyre, sepse ata e njohin rrugën e Zotit, ligjin e Perëndisë së tyre. Por edhe ata bashk kanë shkallmuar zgjedhën dhe i kanë këputur verigat. Prandaj luani pyllit i vret, ujku i shkretirës i shkatron, leopardi erdhi në prit afër qyteteve të tyre. Kushdo që del prej tyre të coptohet, sepse shkeljet e tyre janë të shumta, rebelimet e tyre janë shtuar. Si do të mund të falja për këtë? Bitet tu më kam braktisur dhe betohen për ata që nuk janë perëndi. Unë i kam gopur, por ata kanë shkelur kurorën dhe mbushin shtëpit e kurvërimit. Janë si jam shorë të ushqyer mirë dhe tër afsh në mëngjes, se cili hingëllim prapa grua së fqinjit të vetë. A nuk do t'i dënoj unë për këto gjëra, thot Zoti, dhe nuk do t'hak mere mund me një kom të tilë? Ngjituni mbi mure dhe shkateroni, por mos kryeni një shkaterim të plot, krasitni degët e tyre sepse nuk janë të Zotit, sepse shtëpia Izraeli dhe shtëpia Judës kanë vepruar në mënyrë të pabesme mua, thot Zoti.
kanë mohuar Zotin dhe kanë thënë, nuk është ai. Asnjë keqe nuk do të bjerë mbi ne dhe nuk do të shojmë as shpatën as urinë. Profetët nuk janë veç se erdhe tek ata, nuk është fjala e Zotit. Tu bëhet atyre ajo që ata thonë për ne. Prandaj kështu thot Zoti Perëndia i ushtrive. Duke qenë se keni folur në këtë mënyrë, unë do t'i bëj fjalët e mia si zjarr në gojën tënde dhe këtë popull si dru që ai do ta përpi. Ja, unë do të sjell kundër jush një kom nga largu shtëpia e Izraelit, thot Zoti. Është një kom trim, një kom i vjetër, një kom të cilit nuk ja njeh gjuhën dhe nuk i kupton fjalët. Kukuria e tij është si një varr i hapur, janë të gjithë njerëz trima. Ai do të blabëroj të korat e tua dhe bukën tënde, do të gëlltis bitë e tu dhe bijat e tua. Do të gëlltis kopet e tua dhe baktin tënde të trash. Do të gëlltis vreshtat e tu dhe fiqët e tu. Do të shkatroj me shpatë qytetet e tua të fortifikuara të cilat ke besim. Por edhe në ato ditë, thot Zoti, nuk do të shkatroj plotësisht. Dhe do të ndodhë që kur të thoni, pse Zoti Perëndia ynë na ka bërë të gjitha këto gjëra, ti do të përgjigjesh atyre. Ashtu si ju më keni braktisur mua dhe u keni shërbyer perëndive të huaja në vendin tuaj, kështu do të shërbeni të huajve në një vend që nuk është juaj. Lajmëroni për këtë shtëpinë e Jakobit dhe shpalleni në ju duke thënë: dëgjoni tani këtë, o popull pa mend dhe pa zemër që ka sy por nuk shikon, që ka vesh por nuk dëgjon. Nuk do të keni frikë prej meje, thot Zoti. Nuk do të dridheni para meje që e kanë vënë rërën si kufi për detin, si një status të përjetshëm, që nuk do të ka përcej kur, valet e ti ngrien, por nuk fitojnë, bëjnë zhurmë, por nuk e ka përcejnë. Por ky popull ka një zemër kryeneqe dhe rebele, kthehen prapa dhe ikin. Nuk thonë në zemrën e tyre, kemi frikë nga Zoti, Perëndia ynë që na jep shiu në kohën e dur, të parin dhe të fundit shi, që mban për ne javët e caktuara për korje. Pallësitë tuaja i kanë përmbysur këto gjëra dhe mëkatet tuaja mbajnë larg jush begatin. Sepse midis popullit tim ka njerëz të këqij që përgjojnë si gjuetarët e zogjve në prit. Ata vënë leqe dhe kapin njerëz. Ashtu si një kafaz është plot me zogj, kështu shtëpitë tyre janë plot mashtrim. Prandaj bëhen të mëdhenj dhe pasurojnë. Majmen dhe begatohen, po kalojnë madje kufijtë e së keqes. Nuk mbrojnë çështjen e jetimit dhe megjithatë kanë mbarësi. Nuk mbrojnë të drejtën e të varfërve. A duhet t'i dënoj për këto gjëra? Thot Zoti. Dhe a nuk do të hakmerre me një kom të tillë? Në vend është kryer një gjë e tmerrshme dhe shumë e shëmtuar. Profetët profetizojnë në mënyrë të rreme. Priftërinë që verisin duke u mbështetur në forcën e autoritetit të vet, dhe populli tim i pëlqen që gjendja është e tillë. Por çfarë do të bëni kur të vi fundi? Kapitulli 6 i profetit Jeremia, shkatrimi i afërt i Jeruzalemit. O bitë të Benjaminit, kërkoni një strehë jashtë Jeruzalemit, i bini Boris në Tekoa, dhe ngrini një sinjal zjarri në Beth Kerem. Sepse nga vjeriu po vjen një gjëm, një shkatrim i madh. Unë do ta shkatroj bijën e bukur dhe delikate të Sionit. Drejtsa i vin barinj me kopet e tyre, ngren çadrat e tyre rreth e qarq kundër saj. Secili kullot në pjesën e vet. Përgatitni luftën kundër saj. Çoni dhe le të dalim në mes të ditës. Mirë ne sepse dita po kalon dhe hijet e mbrëmjes po zgjaten. Çoni dhe të dalim natën të shkatrojmë pallatet e saj. Sepse kështu thot Zoti ushtrive, prisni drurët e ti dhe ndërtoni një ledh kundër Jeruzalemit. Ky është qyteti që duhet nërshkuar, në mes të ti nuk ka veç se shtypje. Ashtu si një pus nxjerr ujrat e ti, kështu ai nxjerr liksin e vetë, në të flitet vetëm për dhunë dhe për shkatrim. Para meje që ndrojnë vazhdimisht dhembje dhe plagë. Lejo të të ndreqin, o Jeruzalem, për ndryshe shpirti im do të largohet nga ti. Për ndryshe do të katandis në një shkretim, në një tokë të pabanuar. Kështu thot Zoti ushtrive, mbetja e Izraelit do të mblidhet e tëra si vilet e pavjela. Të një vreshti, kaloje për sëridorën të ndës si vjeles mbi degzat e ardhive. Kuj do t'i flasë dhe cili do të qortoj që të më dëgjoj?
Ja vesh i tyre është i parë prerë dhe ata nuk janë të Zotit tregojnë kujdes. Ja fjala e Zotit është bërë për ta objekt për çmimi dhe ata nuk gjejnë tek ajo asnjë kënaqësi. Prandaj jam mbushur me zemërimin e madh të Zotit. Jam lodhur duke e përmbajtur. Do ta hedh mbi fëmijët në rrugë dhe mbi të rinjtë mbledhur bashkë, sepse do të kapen si burri ashtu dhe gruaja si plaku ashtu dhe burri ngarkuar me vite. Shtëpitë e tyre do të kalojnë të tjerëve, së bashku me arat e tyre dhe bashkëshortet e tyre, sepse unë do të shtri dorën time mbi banorët e vendit, thot Zoti. Sepse nga më i vogli deri te më i madhi, të gjithë lakmojnë fitime. Nga profeti deri te prifti, janë të gjithë gënjeshtarë. Ata e mjekojnë shkel e shkohë plagën e popullit tim, duke thënë, paqe, paqe, kur nuk ka paqe. A ju vinte turp kur kryeni neveri? Jo. Nuk ishin turp fare dhe as nuk dinin se ç'ishte të skuqeshe. Prandaj do të rëzohen midis atyre që rëzohen kur ti vizitoj. Do të rëzohen, thot Zoti. Kështu, thot Zoti. Ndaluni në për rrugë dhe shikoni, pyesni për shtigjet e vjetra, ku është rruga e mirë dhe esni në për të. Kështu do të gjeni preje për shpirtra tuaj, por ata përgjigjen, nuk do të ecim në për të. Kam vënë roje mbi ju. Kushtojni kujdes zërit të Boris, por ata përgjigjen, nuk do t'i kushtojmë kujdes. Prandaj dëgjoni o kombe dhe dije, o kuvend, çfar do t'u ndodhë atyre. Dëgjo tokë. Ja, unë do të sjellë mbi këtë popull një gjem, vetë frytin e mendimeve të ti, sepse nuk e kanë kushtuar kujdes fjalëve të mia dhe as ligjit tim, por e kanë hedhur poshtë. Ç'më hynë në punë temjani që vjen nga Sheba, kanela e mirë që vjen nga një vend i largët, holokauste tuaja nuk më pëlqejnë dhe flit tuaja nuk më pëlqejnë. Prandaj kështu thot Zoti, ja, unë do të vendos para këtij populli disa ngurë pengese në të cilët do të pengohen, bashk, etër e bi, fqinji dhe miku i tij do të vdesin. Kështu thot Zoti, ja, një popull vjen nga një vend i veriu dhe një komb i madh do të dalë nga skajet e tokës. Ata rrokin arkun dhe ushtën, janë të egër dhe nuk kanë mëshirë. Zëri i tyre i ngjet zhurmës së detit, ata kanë hipur mbi kuajt dhe janë gati të luftojnë si një njeri i vetëm kundër teje o bie Sionit. Kemi dëgjuar për famën e tyre dhe na u këputën duar, ankthi na kanë bërthyer dhe dhimbjet si një grua që polin. Mos dini në për ara, mos eci në për rrugë, sepse shpata armiku dhe të meri janë kudo. O bie populli tim, vishu me thesë dhe rotullohu në hi, mbaj zi si për një birë të vetëm, me një vajtim shumë të hidhur, sepse shkatruesi do të sulet mbi ne papritur. Unë të kisha dhënë me disë popullit tim si një provues dhe një fortes me qëllim që ti të njihe rrugën e tyre dhe ta provojate. Ata janë të gjithë rebel, midis rebelve. Shkojnë rreth e qartë duke përhapur shpifje, janë bronzë dhe hekur, janë të tërë korruptues. Gjyryku fryn me forcë, plumbi konsumohet nga zjari, më kot e rafinuesi sepse skorjet nuk shkëputen. Do të quhet argjend i refuzimit, sepse Zoti e ka hedhur poshtë. Kjo është fjala neverit e ndryshme të kryera nga Juda. Kjo është fjala që ju drejtua Jeremias nga ana e Zotit duke thënë, ndalu te porta e shtëpisë Zotit dhe aty shpallë të fjalë duke thënë, dëgjoni fjalën e Zotit o ju të gjithë të Judës, që hyni në për këto porta për të rënë përmbys për para Zotit. Kështu thot Zoti ushtrive, Perëndia e Izraelit, ndrejshni rrugët dhe veprimet tuaja dhe unë do të bëj që të banoni në këtë vend. Mos u besoni fjalëve mashtruese duke thënë, ky është tempulli i Zotit, tempulli i Zotit, tempulli i Zotit. Në rast se ndrejshni plotësisht rrugët dhe veprimet tuaja, në rast se zbatoni me të vërtetë drejtsinë njëri ndaj tjetrit, në rast se nuk e shtypni të huajin, jetimin dhe gruan e ve, nuk derni gjak të pafajshëm në këtë vend dhe nuk adhuroni perëndit të tjera në dëmin tuaj, atëherë do të bëj që të banoni në këtë vend, në vendin që u dhash etërve tuaj prej shumë kohësh dhe përgjithnjë. Ja, ju besoni fjalëve mashtruese nga të cilat s'keni fare dobi. Kështu ju vidhni, vrisni, shkelni kurorën,
Betoni për të remen, i digjni të mjan balit dhe u shkoni pas perëndive të tjera që më parë nuk i njinit. Dhe pastaj vinit paraqitjeni para meje në këtë tempull që mban emrin tim dhe thoni, kemi shpëtuar. Pastaj kryeni tër këto neveri. Ky tempull i cili mban emrin tim mos është bërë vallë në sytë tuaj një strof hajdutësh? Ja unë e pash këtë, thot Zoti. Por shkoni tani në vendin tim që ishte në Shilo, të cilit në fillim i kisha dhënë emrin tim, dhe shikoni çfarë kam bërë aty për shkak të ligësisë së popullit tim Izrael. Dhe tani, meqense keni kryer tërë këto gjëra, thot Zoti, meqense kur ju kam folur me ngut dhe ngulmim, nuk më keni dëgjuar dhe kur ju kam thirrur, nuk më jeni përgjigjur, unë do të veproj me këtë tempull, në të cilin përmendet emri im dhe të cilin keni besim, me këtë vend që ju dhash juve dhe etrëve tuaj, ashtu si bëra në Shilo. Dhe do t'ju të boj nga prania ime, ashtu si të bova vëllezrit tuaj tër pasardhësit e Efraimit. Prandaj mos u lut për këtë popull, mos lësho për ata asnjë klith, ose lutje dhe mos ngul këmbë para meje se nuk do të kënaq. A nuk e shikon çfarë po bëjnë në qytetet e Judës dhe në për rrugët e Jeruzalemit? Bijt mbledhin drut, etrit ndezin zjarin dhe grat mbrojn mjellin për të përgatitur kulaç për mbretreshën e qiellit, dhe pastaj u bëjnë blajtime pijesh perëndive të tjera për të më zemëruar mua. Por a më ngacmojnë me të vërtet, thot Zoti, ose më mirë veten e tyre për turpin e tyre? Prandaj kështu thot Zoti, Zoti, ja zemërimi im, tërbimi im do të bjerë mbi këtë vend, mbi njerëzit e kafshët, mbi drurët e fushës dhe mbi frutat e tokës dhe do të djeg pa ushuar. Kështu thot Zoti ushtrive Perëndia e Izraelit, shtojani holokauste tuaja, flive tuaja dhe hani mishin e tyre, sepse unë nuk u fola etërve tuaj dhe nuk u dhash atyre asnjë urdhër, kur bëra që të dalin nga vendi Egjiptit për sa u përket holokauste dhe flijimeve. Por u dhash këtë urdhër, dëgjoni zërin tim dhe unë do të jem Perëndia juaj, dhe ju do të jeni populli im. Esni në të gjitha rrugët që ju kam urdhëruar që të jeni të lumtur. Por ata nuk dëgjuan, as ma vun veshin, por ecën sipas këshillave dhe kryenësisë së zemrës së tyre të keqe, dhe shkuan prapa dhe jo përpara. Nga dita në të cilën etri tuaj dolën nga vendi Egjiptit e deri më sot, ju kam dërguar tërë shërbëtorët e mi profetët çdo ditë me ngut dhe ngulmim, por ata nuk më kanë dëgjuar. As ma vun veshin, por u forcuan zverkun e tyre dhe u sollën më keq se etrit e tyre. Prandaj ti do t'u thuash atyre tër këto gjëra, por ata nuk do të dëgjojnë. Do t'i therrasësh, por nuk do të përgjigjen. Kështu do t'u thuash atyre, ky është kombi që nuk dëgjon zërin e Zotit, të Perëndisë së Tij, dhe as pranon dreqen. E vërtet është dukur dhe është eliminuar nga goja e tyre. Pritni flokët dhe hidhini tutje. Nise vajtimi mbi lartësi, sepse Zoti ka hedhur poshtë dhe ka braktisur brezin e zemërimit të Tij. Bijtë e Judës kanë bërë atë që është e keqe për sytë e mi, thot Zoti. Kanë vendosur neveritë e tyre në tempullin ku përmendet emri im për ta ndotur. Kanë ndërtuar vendet e larta të Tofelit, që është në luginën e birit të Hinomit, për të djegur në zjarr bijtë e tyre dhe bijat e tyre. Gjë që nuk e kisha urdhëruar dhe që nuk më kishte shkuar kur në mendje. Prandaj ja vin ditët, thot Zoti, në të cilat nuk do të quhet më Tofet, as lugina e birit të Hinomit, por lugina e masakrës, dhe të vdekurit do të varosen në Tofet, sepse nuk do të ketë vend gjetiu. Kufomat e këtij populli do të bëhen kështu ushqim për shpendët e qiellit dhe për kafshët e tokës, dhe askush nuk do t'i tremb. Do të bëj që të pushojnë në qytetet e Judës dhe në rrugët e Jeruzalemit, britma e ngazëllimit dhe britma e gëzimit, zëri i dhëndrit dhe zëri nuses, sepse vendi do të bëhet shkretim. Vëllezër dhe motra, kjo ishte fjala e Zotit për sot. E falenderojmë Zotin që ai ishte shenjë. Ai nuk mund të jetojë me mëkatin, vëllezër dhe motra.
Sot është një ditë me të vërtet jashmase e mrekullueshme. Sot është dita kur vlezër dhe motra, Krishti Jezusu në gjithë në qiell, pasi u që shfaqur dishepujve dhe apostujve të tij për 40 ditë. Në këtë ditë kur komuniteti musliman feston Fitr Bajramin, për ne të krishterët është një ditë domethënëse, pasi Krishti erdhi nga qielli, jetoi, shërbeu, vdiq në kryq për mëkatet tona, u ringjall, qëndroi për 40 ditë me dishepujt dhe apostujt, u dha urdhërime përmes frymës së tij të shenjtë, tek Veprat e Apostujve kapitulli 1 e lexojmë këtë. Dhe pikërisht në këtë ditë, pasi kishte qëndruar për 40 ditë me apostujt, ai u ngjit në qiell. Dhe na tregoi vëllezërve motra që me të vërtetë ai është vendi që Perëndia ka përgatitur për të gjithë ata që besojnë në emër të Krishtit Jezus. Amen, haleluja. Ringjallja e tij dhe ngjitja e Krishtit në qiell është shpresa më e madhe që Perëndia i ka dhënë mbar njerëzimit. Krishti mezi pret dhe Perëndia krijesën e re, të cilët janë ata që i besojnë atij. Ju përshëndes dhe me vërtet uroj që hiri Perëndis, dashuria e Zotit, bashkësia e frymës së shenjtë jetë me ne të gjithë sot dhe deri në përjetësi, deri në atë ditë që me vërtet Krishti do të vijë dhe ne do të jemi bashkë me të në qiell, duke adhuruar dhe duke lavdëruar Zotin tonë në përjetësi. Ju bekoj dhe ju presim përsëri nesër në orën 1 për të lexuar fjalën e Zotit. Nga on vllai juaj Klodi, përshëndetje dhe bekime. Ditën e mirë.